Kryeministre, përshëndetje. Përshëndetje. Jam në shkuar qeveria mori një vendim duke shpërblyer me 55.000 lekë personelin që shërben në institucionet e përkujdesjes shëndetësore rezidenciale publike. Do doja të pyes, a është duke menduar qeveria apo studiuar mundësinë për të shpërblyer edhe efektivet e policisë së shtetit apo edhe të policisë ushtarake të cilën besoj ndajnë për njëjtin mendim që ka qenë vendimtar në zbatimin e rregullave të karantinës këto 2 muaj? Hap pas hapi. Duhet i shikojmë gjitha gjërat së bashku dhe jo të ndara veç e veç. Personeli që ju referuat ka bërë një sakrificë të jashtëzakonshme, mbyllur brenda pa dalë së bashku me më të moshuarit dhe ne kemi pas një rezultat të jashtëzakonshëm me shtëpitë të moshuarve. Gjë që nuk ka ndodhur në vende shumë të zhvilluara ku shtëpitë të moshuarve janë kthyer praktikisht në vatra të nxehta të humbjeve të jetës. Prandaj mendoj që meritonin plotësisht këtë vëmendje. Dhe sigurisht bëhet fjalë për një numër të vogël që nuk e disbalancon në të përgjithshmen e vet arkën e shtetit, po themi. Kështu që jam shumë i vetëdijshëm për çka ka bërë policia e shtetit, edhe për ato që ju keni parë, që ju keni transmetuar si komunitet medjash, por edhe për ato që nuk kanë qenë në vëmendjen dhe në syrin e opinionit publik, një punë jashtëzakonshme. Mjafton të them që në ndërkohë ka vazhduar intensivisht puna e OFL-s dhe jemi sot që flasim në kushtet kur kemi 81 praktika të dërguara në zbatim të nenit 19 të aktit normativ, 6 tjera në zbatim të nenit 18, janë kryer njësër sekuestrimesh, janë praktika dërguara spaku të kanë fjallë. Po kështu janë në përpunim dhe në proces një numër i disa qindra praktikave të tjera. 81 janë praktika sekuestruje emergjente, për cilave një numër i konsiderueshëm lidhen me automjetet, një numër tjetër lidhen me pasurit e palueqme, e kështu me radhë. Kështu që është vetëm një element, por në tërsinë e vetë, edhe po t'i referohemi punës së policisë për të reaguar në mënyrë imediate ndaj situatave kriminale, ka qenë e shkëlqyer në atë situatë të një dite që ishte një ditë e keqe për rendin dhe me identifikimin edhe me kapjen e autorëve në kohë rekord. Mendoj që policia është në një proces jashtëzakonisht shëndetshëm fuqizimi dhe meriton patjetër të gjithë mirënjohjen për punën shtesë, për sakrificën shtesë që ka bërë gjatë gjithë kësaj periudhe, duke asistuar popullin dhe duke mbrojtur njerëzit nga armiku i padukshëm.